A dhjithi pejgamberi sa se Allahu i gëzohet të ubes robit ma shumë se që i gëzohet edhe një njëri shketin që ka ubdevja, a dhjithi që është i njohër. Ti më nënë për shambull, a dhe sa so gëzohet njëri kër e ubdevja në i kar jetë, a kuptan të më? Të mërë, a ke parënu në e këtë punë? A ke parënu me nejtë me shketinës e edhe veç me prej të dekë, se s'ka kur fa shpresa për të kapopta. E pësa është gëzimi Allah të ka që i madhë për robin që i këthejë të kaj? Kura është s'ka me për atë këthejë, pëse? Nën, qëka e shkakton këtë gëzim të Allah të barë të ala? Qëka e shkakton këtë gëzim të Allah të barë të ala? Qëka e shkakton? Me kejme Rahimullah, thotë, kuptimi që aditë është sekreti ma i madhë i pendimit dhe keqa ka ato. Që kjo është, kush e kupton, kjo është sekreti, pëse? Me kejme Rahimullah, thotë, se, Allahu Gjallar është bëmirës, e ka kryrën dhe e ka ndërua, e ka ngrit, i ka mundësu begati, i ka dhoni kësot. Dhe njeri ju bënë mëkat. Dhe mëkati tash bëhet penges me vazhdu bëmirësia Allah nda njërit, e Allahu atë dëmë bëmirësina. I përka bu legjë, ke qitë pengesat, së në vazhdoj tash, që shko vazhdu parë se më bo keqen. Kër njeri e he këtë pengesën dhe këthet Allahu me cizit e ti tretimin në rrjetë normale, i gëzot pse u mundësua që dvepran me ato qërtë esenca dhe bazat. A për këpëtën? Dhe mon, se diqka kur ti skiqarë dikon pa skiqarë pa edon pa mërë masa, skiqarë apëtën. Ama, këthimi ti të gëzën ma shumë se masat të nërmarë apëtën. Për që ta, rahmet e Allah ka të kalu dënimin e ti apëtën. Dënimi është i domosdoshëm. Apo, i pa Allah nuk e dënë dënimin ato. E dënë gjenetën, e dënë rahmetën. Dhe kur dikush i këthet kësine rrëdheve, gëzotë Allah, i gëzotë Allah u pëse robi jam mundësej, Allah vetë me bërë rahmet mi tafë. Subhanallah. Nga se Allah u gjellë dënë me vepru me cizit e ti, me mletë e ti. Dhe mësë me kënë këto pengetët kë paskashme, s'ke shumë me kuptu këtë kujdesë Allah gjellë ndaj neve. Dhe njën nga ato që i shfaqë këto mirësi, këtë kujdesë Allah ndaj neve është shejtani. E zezja vetvetës e mirë e tjera. E po mund me kone e zezja tjera, kjo e që se kuptan këta. E po përdumon që Allahu Gjellewatë e Lëzër, gjdo veprim ti është hajra. Edhe pësa i mund tjeti keq, pa Allah për hajra ka bua. E po efekti veprim mund tjeti pasaj në ishëm. Dhe Allahu Gjellewatë nuk është i knaqër me kone i blisi, nuk është i knaqër. Jo, se me kone i knaqër kërshu pifën e mi blisa. E po e ka leju po, dhe kur Allahu e lejon iblisin, nga dobi që dalë është edhe fuqia Allah dhe pushtetja Allah të barë të nërë.